Përplasja e një autobusi me pasagjer me një kamion shkaktoi një tragedi në Santa Caterina në jug të Brazilit. Si pas policis, 26 persona gjetën vdekjen, ndërsa mbi 20 të tjerë u plagosën dhe ndodhe në gjendje të rëndë në spital. Aksidenti ndodhi herët në mëngjes pranë qytetit Descanso, ndërsa pasagjerët ishin nisur për të marrë pjesë në festimet e karnavaleve. Festivali paralizon çdo vit vendin për rreth një javë. Sipas policisë, drejtuesi i kamionit si pasojë terrenit rëshqitës nga rreshtet e shiut, humbi kontrollin e automjetit, u përmbys dhe u përplas me autobusin, në cilin udhëtonin 47 pasagjer. Tre prej viktimave, pjesëtar të së njëjtës familje, ishin udhëtar të kamionit, ndërsa pjesa tjetër pasagjer të autobusit. Policia braziliane ka angazhuar më shumë se 9000 forca të saj për të parandaluar aksidentet rrugore gjatë sezonit të karnavaleve. Në të njëjtin aks rrugor ku ndodhi aksidenti i sotëm, një tjetër përplasje automjetesh në vitin 2007 shkaktoi 27 të vdekur.